Dorëzimi i detyrës nga kreu i arsimit Vladimir Kola ka ardhur sot fare natyrshëm dhe pa emocione, ndryshe nga sa përgjithsisht ka ndodhur në prezantimet e mëparshme të drejtuesve të institucioneve në rrethin e Pukës. Vladimir Kola, i njohur tashmë për reformat dhe kthesen e shkaktuar në arsimin e rrethit të Pukës, u duk se largohej i lumtur nga pozicioni të cilin e mbante prej 4 vitesh. Puna intensive dhe barra e përgjithsisë që ndjente Kola në kryerjen e kësaj detyre e bëri atë drejtuesin më të suksesshëm në rrethin e Pukës gjatë viteve të qeverisjes demokratike, duke u përballur kështu me sfida shpesh të pakapërcyeshme në fushën e arsimit. I njohur për energjitë me të cilat drejtoi zyren arsimore të Pukës, duket se Kola do të mbahet me ngjat dhe për lëvizjet e shpeshta deri dhe në shkollat më të largëta të rrethit të Pukës, duke njohur e prekur vetë situatën. Transparent kurdo me publikun, por edhe pranuesi i gabimeve apo mangësive me të cilat shpesh është përballur arsimi në rrethin e Pukës, Vladimir Kola ka lënë sot zyren arsimore, pa fshehur fare bindjen se duhej akoma shumë punë për të bërë. Plotësimi një standardi të munguar prej vitesh, do të mbetet rritja e cilësisë, të cilën shkollat e Pukës e njohen gjatë këtyre viteve, përkundër skeptikëve që ndoshta nuk duan të apranojnë. Renditja si i barabartë në mesin e të barabartëve bëri që zyra arsimore e Pukës të fitonte pavarësinë që u mungon shumë institucioneve që kanë neproret në Shkodër, duke siguruar kështu dhe dinjitetin që meritonin pukjanët, por duke treguar një herë se këmbgulja e përfaqësuesve tan mund të na ruajë dhe pavarësinë e humbur në shumë prej institucioneve të Pukës. I nënshtruar ndaj 10 inspektime dhe shpesh dhe tendencioze nga organet të ndryshme të shtetit, sot, Vladimir Kola dorëzoi qelësat e menaxhimit të arsimit modest për ato çfarë ka bërë, por i lumtur që ndryshe prej shumë paraardhësve, po linte diçka që do të jetë e prekshme përgjatë. Virtyti prej malcori, por edhe një politikani ndryshe nga sa janë mësuar të shikojnë pukjanët, bën që Vladimir Kola të finalizojë me sukses postin politik, por prej profesionisti në krye të institucionit më të rëndësishëm në rrethin e Pukës, me premtimin se dorëzimi qelësave të arsimit nuk do e largonte nga Puka, duke lënë të kuptonte se do të mbetej pjesë e njerëzve që vijojnë të kontribuojnë në rrethin e Pukës, tashmë me sfida të reja përpara.